Nga 1 janari, Shqipëria ka marrë drejtimin e OSBE-s, Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë. Vendimi u publikua në faqen zyrtare, ndërsa renditet prioritet që Shqipëria ka gjatë kryesimit të këtij institucioni. Respektimi i të drejtave të njeriut, parandalimin e përshkallëzimit të konflikteve, si dhe përqendrimin për garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, janë objektivat e Shqipërisë gjatë kryesimit të OSBE-s, e kjo citohet edhe nga Kryeministri Edi Rama. Marrja në detyrë e kryetarit të OSBE-s është një moment më të vërtet historik për Shqipërinë. Nga një vend në një regjim mizor komunist që kundërshtoi frymën e Helsinkit, ne jemi bërë një vend i nderuar për të udhëhequr këtë organizatë. Kryesia OSBE-s shënon pikën kryesore të transformimit ton domethënës. Në artikullin e publikuar në faqen zyrtare, thuhet se Shqipëria prioritet ka përpjekjet për zgjidhjen e konflikteve, kryesisht duke ju referuar Ukrainës. OSBE-ja ka dëshmuar të jetë një organizat që jo vetëm mund të vendoset shpejt në zonat e konfliktit, por ndonjëherë mund ta bëjë këtë aty ku askush tjetër nuk mundet. Gjithashtu OSBE-ja në njoftimin për marrjen e kryesisë nga Shqipëria dhe duke ju referuar Kryeministrit Edi Rama, thotë se korrupsioni ka gryer themelet e demokracisë, duke ndikuar negativisht në prosperitetin dhe sigurinë e rajonit ton. Duke u bazuar në vrullin e krijuar nga karriget e mëparshme, ne do të forcojmë punën e OSBE-s në luftën kundër korrupsionit dhe promovimin e qeverisjes së mirë. Shqipëria do t'i paraqesë përparësitë e saj në krye të këtij institucioni, para Këshillit të Përhershëm të OSBE-s më 9 janar në Vjenë.